Pas një kohë të gjatë bojkoti, deputetët e lëvizjes vetëvendosje sot ju kthyen punës në kuvend. Ata adresuan një sër kritikash për koalicionin qeverisës. Kryetari vetëvendosjes Visar Ymeri akuzoi ashpër kryeministrin Isa Mustafa dhe kryeparlamentarin Kadri Veseli për gjendjen politike e ekonomike si dhe për krimin e organizuar në vend. Kemi parë këto ditë, këto javë, këto muaj, një sër arrestimesh, bastisjesh, çlirimesh të pronave të uzurpuara e tjera. Këto prona të uzurpuara, të stërshitura, natyrisht që janë hajni e kulluar e pasurisë së popullit të Kosovës. Opinioni publik u detyrua të përqendrohet te dy emrat përveçëm, njëra në Azem Syla, në anën tjetër Bedri Selmani. Kështu po më to të krijohet përshtypja se lufta kundër krimit të korrupsionit pas ka filluar të marrë hov. Çlirimi i pronave të uzurpuara e arrestimi i uzurpatorëve natyrisht është i domosdoshëm. Por mos të mendojmë se ky është luftimi i krimit. Kjo fushat më shumë i ngjan shpërlarjes së kryekriminalit. Krimi e korrupsioni luftohet nga koka e jo nga bishti. E kokën e tij e kemi në krye të kuvendit. Kadri Veseli po sillet sikur ky e iniciroi këtë luftë kundër krimit të korrupsionit, sikur ky e nxiti çlirimin e pronave të uzurpuara. Pra, po do të paraqitet sikur ky po e shpëton Kosovën. Çfarë ironia. Koka e shikut që e ka zaptuar, uzurpuar, e kapur Republikën e Kosovës, tash po paraqitet sikur shpëtimtari i saj. Nuk ka rrezik më të madh për një vend sesa instalimi i kreu të nëntokës në kryet shtetit. Deputetët e vetëvendosjes reaguan edhe për mungesën e kryeministrit Isa Mustafa dhe të ministrave të tij në kuvend, duke theksuar se tashmë kuvendi po bojkotohet nga vetë qeveria. Po duke se kjo qeveri nuk po e din që Kosova është republikë parlamentare dhe jo qeveritare që shpo shëndron, tenton ta bëj, ta shëndroj në republikë qeveritare. Dhe më thonë, qeveria ka për obligim të i raportoj këtyre deputetve dhe këti kuvendi. Na bënin thirrje që të kthehemi në kuvend ku janë tash për të dhënë llogari para gjitha shkeljeve që i kanë bërë. Kjo pyetje shtrohet akoma më shumë pas ftesave të shumta të kryeministrit që opozita të kthehet në kuvend dhe kur lëvizja vetëvendosje kthehet në kuvend, atëherë kryeministri i Kosovës së bashku me shumicën e kabinetit të tij qeveritar bojkoton pikërisht kuvendin e Kosovës, ashtu siç e ka bojkotuar dhe injoruar edhe në shumë raste të tjera. Ish deputetja e AAK-s që kaloi në vetëvendosje, Donika Kadaj Bujupi, tha se Kosova me këtë regjim në krye nuk po arrin të shtrijë sovranitetin në tërë territorin e vendit. Sot, e pas 17 viteve të mbarimit të luftës dhe 8 viteve të pavarësisë, Kosova jo që nuk arriti të antarësohet në OKB, mirë po që është me e keqja dhe sot e kësaj dite, Kosova me këtë regjim në krye nuk po arrin të shtrijë sovranitetin e shtetit dhe sundimin e ligjit as deri në Mitrovicë. Kadaj Bujupi nuk ju bind urdrit të Gjavit Halitit që ta lëshoi foltorën pasi që kishin kaluar minutat e paraparë për të. Megjithse ju ndal mikrofoni, ajo vazhdoi fjalimin edhe pa mikrofon. Faleminderit. Fjalën e ka Zoti Zenon Pajaziti. Ja, e ke kry. Ja, të lutem largohu nga foltorja. Nuk e drejt ta thesh rregulloren. Nuk e drejt ta thesh rregulloren. Shkon ven ulu. Shkon ven ulu, të lutem. Dhe mësonu me zbatu rregulloren gjithë njësoj. Unë edhe të LDK-s si u dhash, as të PDK-s. Kurse deputetet e pozitës ngritën shqetësime të tjera, deputetja e LDK-s Besa Gaxheri ngriti rastin e djeshëm ku një paciente në Gjakovë është operuar në këmbën e gabuar. Dje lexova që në spitalin e Gjakovës operohet pacienta në këmbën e djathtë në vend të këmbës së majtë. Sqarimi nga doktorët e këtij operacionit ishte se u ngatrua këmba e pacientes, ishte normal një arsytim tepër banal. Ma banal i mundshëm që kemi ndëgjuar ndonjëherë. Unë kam qenë, thot doktori, në anën e djathtë të shtratit dhe pacientja është ankuar se ka dhimbje në anën e djathtë. Shtrohet pyetja, çka kanë bërë këta mjek në këmbën e djathtë, në këmbën e shëndosh? E kanë dëmtuar edhe atë? Dhe cilat janë masat që janë marrë për këta mjek?
Pas deklarimeve jashtëreditë të ditës dhe pyetjeve parlamentare, ligjvënësit miratuan projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes për hua ndërmjet Kosovës dhe Bankës Botërore për ndërtim dhe zhvillim për rehabilitimin e rrugëve rajonale. Në sesionin e pasdites në munges të korumit, kuvendi nuk arriti të miratoj raportin e punës a Agjensisë Kosovare të Privatizimit për vitin 2015 dhe atë të zyrës së regulatorit për ujësjellës.